Një fëmirja mori në kra një foshnje të sapo lindur, të mbështjellur në një batanie mëndafshi. Gëzimi dhe lumturia e saj shfaqej shumë qartë në fytyrën e paduruar për të parë atë krijesë të Zotit që sapo e kishte sjellur në jetë. "A mund ta shikoj foshnjën time?" pyeti nëna e re. Infermierja ja dha fëmijën, por gëzimi dhe lumturia e nënës ngriu kur pa të birin pa vesh. Mjekët gjatë shtatzanisë kishin paralajmëruar se fëmia që do të lindësh do të jetë pa vesh, por ajo s'ka gjë thoshte. "Unë do ta pranoj këtë krijesë të Zotit sido që të jetë." I vetmi problem që fëmia kishte ishte se nuk kishte veshët, por ai mund të dëgjonte si gjithë të tjerët. Vitet kaluan, djali na u rrit e u bë për shkollë. Një ditë kur u kthye nga shkolla, vrapoi drejt prerit të nënës. Me lot në sy dhe duke u dridhur zëri, i tregon asaj se shokut e klasës talleshin me të. Edhe pse u përball shumë herë me raste të tilla, ai nuk hoqi dorë nga dituria. Në vitet e universitetit ishte studenti më i suksesshëm. Të gjithë shokut e kishin panuar ashtu siç ishte dhe e donin shumë ato. Pavarësisht se kishte edhe disa prototipa që përpiqeshin të talleshin, nëna vazhdimisht e mësonte të shoqërohej me shok të mirë e të sakrifikonte për të mirën. Teksa përpiqej të edukonte të birin, ajo në zemrën e saj vuante atë që shikonte tek ai. Një ditë prej ditësh, babai takoi një mjek të njohur dhe e pyet nëse mund të bëhej ndonjë gjë për të birin. "Patjetër që mund të bëhet, mjafton të gjem një person që do dhuroj veshët e ti." Nëna dhe babai filluan kërkimet për një person që do të sakrifikon të veshët e ti për t'ja dhuruar djalit të tyre. Kjo mund të ndodhte edhe në shkëmbim të ndonjë shume të hollash. Ata ishin të gatshëm të bëni të pamundurën për t'i dhuruar djalit të tyre atë gjë për të cilën ai ndoron të që në vegjeli. Një ditë, pasi e gjetën këtë person, babai i thot të birit, "Hajde bir, do të shkojmë në spital, unë, ti dhe nëna." Operacioni kaloi me sukses dhe djali tashmë kishte fituar një nga dhuratat më të dëshiruara. Dhe dukej sikur po jetonte një rilindje dhe ishte shumë i lumtur. Nëna dhe babai shpeshherë derdhnin lot gëzimi kur shikonin lumturinë e djalit të tyre. Pas operacionit, babai kishte kërkuar të birit që të mos pyeste se kush ishte dhuruesi i veshëve. Por një ditë ai insistoi, "Baba, të lutem më trego kush është ai person. Të paktën ta kisha falëndëruar." "Jo," i thoshte babai. "Un kam dhënë fjalën që nuk do ta tregoj këtë sekret. Do të vi një ditë dhe ti do ta mësosh atë. Por është ende herët." Dhe babai për vite me radhë e mbajti të fshehur këto person që kishte dhuruar veshët për djalin e ti. Kaluan vite, djali u martua, krijoi familjen e ti. Tashmë, nëna dhe babai ishin përgjyshër dhe po kalonin ditët më të lumtura duke rritur nipra dhe mbesat. Dhe vjen një ditë ku djali përballet me një dhimbje të madhe. Nëna e ti ndërron jetë. Ai nuk do ta ndjente më dorën e ngrohtë të nënës së tij për t'i përkëdhelur kokën. Ai, edhe pse ishte rreth të 40-tave, nuk do të shkonte më tek prerri nënës dhe të qetësohej aty. Pasi ta përcjellin për në banesën e fundit nënën e shkret, babai me duar që i dridheshin, i përkëdheli fytyrën dhe ja ngriti flokët ngjyrë gështen që ende jam bulonin pjeshtet e veshëve. E thiri të birin pranë dhe i tha, "Birim, nëna jote ishte shumë e lumtur që nuk i preu asnjëherë flokët pas operacionit tënd, dhe askush nuk e vuri re sa ajo ishte pa veshë."